Unë jam qetësori ose brinja. Unë jam Artioni ose Adami. Përshëndetje, unë jam Eva. E përbashkëta jonë është Eva. Jo, e përbashkëta jonë është se ne jemi të pastër. Po po, se ne lajmi për ditë. Për këtë arsye kemi vendosur të sjellim në studio simbolin e pastërtisë dhe jopis lëkut. Pra një diamant. Jo, po çershafët që lajnë gjyshat. Perla? Jo, është tek fjellët e pastër. Xhami pra. Po jo. Jo. Tuna, dorëzohem, nuk e gjej dot. E dinim që nuk do e gjeje. E mirë, po ta themi ne atë. Kemi vendosur të sjellim në studio ujë dhe sapun, dhe në mes të saj gjyqju. I wanna be loved by you, just you, nobody else but you. I wanna be loved by you alone. Poop-poop-pee-doo. Sa mirë la gjugjuja. Shpasërtore e shumë. Fillojmë programin më mirë. Të lumt, je mrekullueshme. U lodhe shumë, u lodhe shumë. Po të duash mund të të bëj në krah. Ose do të mbështetesh? Po ku të lodhem? Ne sapo kemi filluar. Pastaj të duket gjithditë për të ulur ti sot? Shiko këtë. Është një infermiere amerikane e cila është ulur plot komoditet dhe po flet në telefon. Në fakt, kur ta shohësh me vëmendje, duket sikur në kohën e saj tjera mund të bëj çfarë doj. Po, por kjo foto ka një detaj që ju nuk po e vini re. Kjo grua është ulur mbi një vajzë të paralizuar. Dhe nuk ka pikë në respekti për njerëzit në afsit të kofizuar. Dhe ta mendojsh që kjo foto është shkrepur në New York, Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Po në Tiranë shpar ndodhë, diqet. Si jeton një person me afsit të kofizuara në Tiranë? Ne kemi takuar Edin, një person me afsit të kofizuara me fapë, sepse u thonë të si shigjet. Provojmë ta trajtojmë Edin si kur të mos ishte një person me aftësi të kufizuara. Dy njerëz të thjeshtë të civilizuar duan një kafe që të zgjohet sistemi, të knaqemi, të bëjmë pak muhabet dhe të dy do përpiqemi që të shkojmë te kafja që ka ato shkallë. Okej. Hajde, e provojmë, e provojmë. Ne provojmë të shkojmë pimë një kafe. Po ka një problem, lokali që paroza është në katin e dytë dhe nuk ka asjen e një ashensori. Për mua ishte vështirë të vija deri këtu, po provojmë një herë shkallët i zbres dhe t'i numroj se sa duhen për të ardhur për të pirë një kafe të thjeshtë. 7 shkallë deri tani. 14. 21 shkallë për të pirë një kafe të thjeshtë. Të lësh një takim me Edin, për shembull nuk shkon dot pish kafe. Nëse Muhamedi nuk shkon te Mali, Mali shkon te Muhamedi. Pas një kote në shoqëri të mirë, Edi na tregon për jetën e tij, gjithmonë në ngjitje. Deri në 10 vjeçar, 10 vjeç kam ecur, por gjithmonë me vështirësi. Kur ngela pa ecur, nuk është se gjeta direkt karrocën, kam nejtë edhe 3 vjetë në shtratë, komplet, as pa karrejke me rota. E dëgjuat mirë,
3 vjet i paralizuar në shtrat, sepse shteti që ne paguajmë taksat nuk i dha karrige me rrota. Normale liria, një unisha vetëm në 4 muarve, kur dilja, në herë që dilja rravë, nga që s'kisha pa largë, dhe sytë në dhimëshin, në dhimëshin sytë në bonëshin, nga që kur syri nuk shikon largë, vetëm në 4 muarve. Gjëja që na befason, për postë të gjithave, është që Edi ka një sens të madh humori. Privilegji më i madh që mund t'jen, kur t'ulem kafe, vetëm që e kam karrikën gjithmonë. Ura! Dhe pyetja lind natyrshëm, kush kujdeset për Edin për të bërë gjërat të cilat ai nuk mund t'i bëj vetë? Kujdesaria është e mamit dhe mami normalisht që nuk ka mundësi që të më shtyj deri në laprake. Në qendër, është pa mundshme për mamën, e kupta. Make a wish, sweetheart. Ka ndo një vënd cilin ti ke dashur gjithmonë të shkosh në Tiranë dhe nuk është ku do të kur, sepse nuk mundesh? Muze, kam shumë dëshirë. S'ke qenë asnjëherë? Asnjëherë. Nuk e kuptova mirë. Një person i cili është me aftësi të kufizuara dhe është i pashoqëruar, nuk mund të shkojë as në një muze? Ikim në muze. Por para se të shkojmë në muze, Edi ka dëshirë të na mikpres në shtëpinë e tij. Edi është një raketë, ta ndjekësh nga pas nuk është e thjeshtë. Jemi të shtëpia Edit. Shtëpi shumë e bukur. E pastër? Shumë e madhe. Por diçka mungon. Në fakt mungon një gjë për ta ngritur Edin në katin e dytë. Ligji 104/1992 nuk është një letër e grisur. Shikoni çfarë thuhet. Parimi i jetës pa bariera dhe mjedise të lirë do të thotë që ndërtesat dhe shërbimet e tjera, mjetet e transportit, pajisje teknike, sistemet të përpunimit të informacionit, burimet akustike dhe vizuale të shërbimeve informative dhe të komunikimit dhe mjediseve të tjera të krijuara, konsiderohen pa pengesa nëse ato zakonisht përdoren nga persona me aftësi të kufizuar, pa vështirësi të veçanta dhe si rregull pa ndihmën e të tjerëve. Edi ka sistemuar oborrin e tij për ta lëvizur me lehtësi në disa pjesë të shtëpisë, dhe është një mjeshtër i marshit indietro. Është absurde, Edi është vizituar vetëm një herë në jetën e tij, sepse mjeku ndodhet në katin e dytë dhe në poliklinik nuk ka ashensor. Por ne vazhdojmë rrugën drejt poliklinikës. Të thrasim mjekën në fillim edhe pastaj? Po, thrasim mjekën. Po shkoj të kërkoj një mjek ose një infermier që mund të ndihmoj Edin të shkoj në ambulator. Përshëndetje, më falni për shqetësimin. Dhe të dija, këtu është vendi që bëhet ekoja e veshkave, apo ja? Ju jeni mjeku përgjegjës? Po, po. Dhe veshë dhe për parë, se një sekundë mos filmo. Jo, s'ka problem, s'ka problem. Mjeku i familjes do të duket elegant dhe të bëj figurë të mirë, ndaj? Rregullon dhe këmishën. Për të ngjitur në katë të dytë, si mund ngjitet? Për të ngjitur në katën e dytë, natyrisht do ndihmohet nga familjarët. Në konkluzion, një person me aftësi të kufizuara mund të shkojë në klinik për t'i bërë vizitat, por duhet të jetë patjetër shoqëruar nga dikush tjetër, se përndryshe nuk mund t'i bëjë ato. Duhet gjim dikë të të ndihmoj. Nuk ka as edhe një lloj mënyre tjetër. Shkojmë te kafi atje? Kemi një djalë i cili është në karrige me rrota dhe është shumë e vështirë, sepse ai nuk ka mundësi të ngjitet dhe duhet bëj. Në skena fuqi. Mirëdita. Më falni, më ndihmoni pak. Kemi një djalë i cili është në karrige me rrota dhe duhet bëj ekon e veshkave të ngjitet në katë të dytë. Neve fizikisht nuk ja dalim dot ta ngjisim. Mund ta ndihmoni? Pse ju fizikisht, ja ku keni operatorët, mashallah që e kanë. Duke qënë që askus në ndimoj, i kërkojmë dim personave nga stafi ynë. Okay.
edhe dera që nga shumë angusht. Nuk është menduar vërtet për këtë, nuk po e quajmë kategori personash, po persona me aftësi të kufizuar, cilët nuk kanë mundësi fizike për të ardhur. Duhet ishte menduar se si që kanë dhe polinjat e tjera, polinjat nëmër 9, ke instintitori ka ascensor. Tukë e neve, mas e do bëhet. Unë pytjen kam se si do e shtrini pacientin. Do të adimoj edhe unë, do marë ndimë si të mi, do të adimoj edhe unë. Dera sa po mbyll, Edi është duke kryer vizitën e ti, kështu që neve çfarë na mbetet? Të presim. Edi e përfundoi vizitën dhe për fat të mirë gjithçka është në rregull, por na duhet të zbresim dhe 25 shkallë. Për motorin elektrik. Motorin elektrik si ka arritur ta marrësh, sepse un kam parë shumë pak persona që e kanë një motor tillë. Motorin elektrik në fal dajës tim që jeton në Angli me familjen e tij, më ka dhuruar. Mund t'i japësh shteti të tilla? Absolutisht kurrë. Edi ishte i qartë, motori elektrik është dhuruar nga një bamirë, sepse për ta bler kushton 4 deri në 5.000 euro. Është pa mundur ta marrësh një motor të tillë nga shteti. Po tani bo me trishtimin. Shkojmë në muze. Autobusi është shumë i lartë, edhe është dera komplet e vogël që nuk e se. Duhet dalim vetëm për hallë, sepse për qef është te për vështirë. Si kështu, autobuzi shkon muze dhe Edi nuk mund ta marr? Por ne nuk do zgjohemi. Edi në muze. E çojmë ne. Rrugës ai na tregon më shumë për emocionet e tij. Pse do të shkosh kaj shumë tek muzeu? Tek muzeu të shoh historinë popullit shqiptar. Nga shokët e tu, gjithë për shumë kanë qenë tek muzeu? Se di, ka disa që mund të kenë qenë, ka që nuk kanë qenë. Edi po thoshte që ka shumë emocion që të shkoj tek muzeu, po kuriozitetin më të madhe ka tek armët, si ka që farmët? Vjetra, tek armët, e vjetra, tek ato shkrimet, më pëlqejnë shumë gjërat e vjetra. E mendoj që kemi një histori për të krenuar. Ka qenë kam përshtypje në rreth klasës 5, klasës 6, ndërkohë që ti atëri kishte ndërprer të shkuarin në shkollë sepse ke qenë në krevat, kështu që kjo është një pjesë e fëmijërisë tënde të cilën ti e ke kaluar, e ke humbur. E kam humbur. Vetëm shtrati ka qenë fëmijëria ime, edhe rinia po thoshte. To makinat me tagat huaja kur më shohin në trafik në televizje, çuditën me mua po pse ecën në rrugë thonte. Tash po ku të ecë, ke rrugën tënde, se ato mendojnë që janë jashtë atje, edhe ka rrugë të posaçme për të ne. I them, po ma gjej mërzëtri, të s'ka vetëm për makinas. Fund antilopet mbëritën në muze, por edhe këtu na presi shkallë të gjatë. Edi! Erdhëm të muzeu! Jemi të muzeu! Edhe dikush është sfida jo në radhës që... Të ngjisim tek muzeu me gjithë të shkallë. Thank you.
shohim fytyrën e Edit është edhe kënaqësia jonë në fund të kësaj dite. Kam ardhur këtu që të drejtoj bashkisë disa pyetje dhe të marrë përgjigje nga to. Se përse jeta e ime dhe bashkëvojtësve të mi është kaq e vështirë. Edi, ne tani do t'i marrim këto pyetje dhe Antilope do të shkojë do t'ia drejtoj këto pyetje pikërisht bashkisë së Tiranës. Se jeta e Edit është kaq e vështirë. Si mund përmirësohet, përgjigjen do ta gjeni në putatën tjetër tek Antilope. Do kujdesem personalisht që këto pyetje të shkojnë në bashkisë.